Aiden eating soup. Aiden, oishi desu ka? Një dietë e shëndetshme do të thotë që fëmia juaj të ketë më shumë energji, të vuajë më pak nga sëmundjet, të përqendrohet më mirë në shkollë, të jetë më i zgjuar dhe më i shkathët. Ju mund të keni probleme me peshën e fëmijës tuaj, por asnjëherë mos pretendoni që ta fusni atë në një dietë të fortë për humbjen e kilogramëve. Tek fëmijët është shumë herë më e rrezikshme se sa tek të rriturit. Në fakt, ajo që ka nevojë fëmijët është një dietë e balancuar, e cila nuk kupton konsumimin e një larmie ushqimesh. Dieta e fëmijëve ka nevojë për ushqime që t'i mbajë ata në formë dhe të shëndetshëm, e që t'i jap atyre proteinat dhe vitaminat e duhura për një rritje të shëndetshme. Por sa racione ushqimi duhet të konsumojë një fëmijë në ditë, sepse ka fëmijë që kërkojnë të hanë në çdo moment, duke filluar që nga gatimet e shtëpisë, ose edhe gjërat që blejnë jashtë, ose siç e quajmë ne në gjuhën e përditshme, gjëra dyqani. E rëndësishme është që fëmia juaj të mësojë të hajë rregullisht të trija vaktet kryesore. Pjesa tjetër varet prej jush se si ja menaxhoni. Përpiquni të përfshini në dietën e fëmijës numrin e këshilluar të racioneve nga secili grup ushqimor në çdo ditë. Si që keni kuptuar nga materiali miq të dashur, do të flasim tani për dietat për fëmijë. Të ftuar në studio, unë kam mjeken endokrinologe, pediatre, pranë që sotë, Lindita Grimci. Përshëndetje, mirë se ka ardhur Lindita ime. Përshëndetje. Faleminderit doktoresh. Atëherë, fjala dietë i trëmb të rriturit e jo më fëmijët, prindrit të cilët pretendohet se mund t'i nënshtrojnë një regjim strikt ushqimor. Duhet na trëmbi realisht? Absolutisht. Diskutohet. Fëmia, ju e thatë shumë bukur, ishte inserti, nuk diskutohet, dhe ka nevojë për ushqimet përgjithshme, nga gjitha llojet e ushqimeve, por në sasi të duhur që ai të rritet dhe zhvillohet normalisht, që kur është bebe edhe në vazhdim. Asnjëherë unë mendova që është për obezitetin kryesisht kjo, domethënë si bisedë, po gjithsesi obeziteti si smundje që është në rritje. Neve na tremb dhe duket dhe në Shqipëri që po rritet shumë, se statistikat botës janë deri në 33% në Angli, sidomos dhe në Amerikë që kanë më shumë, kanë mbi peshë fëmijët, deri në 25% të fëmijëve amerikanë dhe adoleshentëve janë obez, që janë shifra shumë të larta. Gjithsesi, domethënë, po ashtu shohim dhe në Shqipëri shifra shumë të larta të fëmijëve obez. Kështu që dele domosdoshme që, domethënë, këto biseda janë të mrekullueshme për popullatën që të marrin vesh çfarë si duhet ushqehet fëmia e tyre. Që nga voglia dhe në vazhdim. Okej, po jemi dakord që ta ndajmë në dy pjesë. Do flasim për dietat për fëmijë të cilët janë obez edhe duan që të bien nga pesha, të kenë më pak kilogram në mënyrë që ata të jenë më mirë, më të shëndetshëm, por nga ana tjetër edhe dietat për fëmijët të cilët janë normal, edhe që kultura e ushqyerjes së tyre duhet kultivuar kur janë thoshnje. Patjetër, është shumë e rëndësishme. Domethënë, në studimet që bëhen në Amerikë kryesisht nga Akademia Pediatrike e Amerikane, ka që fëmia duhet e mira, mbi të mira është ushqyerja me gjy. Dhe shpaqe fëmijët që ushqyejnë me gjy. Çfarë moshe, doktore? Idealja është deri në 12 muaj. Po të paktën deri në 6 muaj të jetë fëmia me gjy. Është domosdoshme. Është domosdoshme. Dhe ushqimet shtesë fillojnë mbas moshës 4 ose 6 muaj pa mundësi që nëna s'ka mundësi ta ushqejë me gjy. Dhe gjithmonë ato ushqime duhet jenë në përputhje me sasitë që ka nevojë fëmia. Një llogari e thjeshtë që bonte dikur që që bëhet pranohet dhe sot është që sa është mosha e muajve, aq që shtohet një xero mbrapa e një shparave. Për shembull, fëmia 4 muajsh që do fillojë një ushqim, duhet haj 140 ml ushqim në vakt, në vaktet që ka sipas moshës. Ushqim për jo më shumë. Në fillim është ai qumshi shtesë që fillohet. E mira është, domethënë siç rekomandohet në botë, që fëmijët deri në 1 vjeç mos përdorin qumëshllope. Është një, domethënë, është çike vështirë për ata që s'kan mundësi të blejnë qumësh kutie. Në retrospektiv ne ashtu i kemi ushqy fëmijët tonë, se aq ishte mundësia dhe s'kishte. Ideja është të supozohet se është edhe më i mirë qumshi i lopës. Pra këto janë teoritë e reja që kanë dalë. Ai është i mirë, nuk diskutohet, por
ka nevojë për disa përpunime, sepse në vazhdim, sidomos ne në endokrinologji, shohim që ka shumë, akuzohet qumshi lopës për shumë reaksione të kryqëzuara dhe jep alergji të ndryshme, ose jep sëmundjet autoimune, bëhet si filles për shumë sëmundje autoimune që ne shikojmë pastaj, dhe që janë vështira siç është diabeti, të fëmijët. Njësër të mundjesh. Pasi kalon më shumë një vjeçare, doktoresh, prindrit ndjen shumë krenar dhe thonë që fëmia im ka filluar që të konsumojë me luk. Pra, çfarë përgatitet një gjell në shtëpi ja japin edhe fëmijëve. Është shumë e rëndësishme, apo jo? Patjetër, që fëmia dhe prindrit t'i ekspozojnë fëmijët që të vegjël kundrejt ushqimeve. Kur janë të vegjël, natyrisht kanë ushqimet e veta, ose këto finger food që të mund të koordinojnë, të fusin në gojë dhe fëmia bëhet dhe zhvillimi i trurit ndërkohë. Por pastaj, zarzavatet janë pjesa që ne kemi deficit si popullat për fëmijët. Dhe fëmijët mësojnë në përgjithësi me shohim në spital vetëm pilaf, makarona, pilaf. Me po t'i afrosh zarzavate, i largojnë. Është e pamundur që t'i afrojnë. Edhe afrojnë. frutat gjithashtu. Edhe frutat. Ne këto vështirësi pastaj gjejmë në fëmijët me diabet, që kanë nevojë patjetër të hajnë një dietë të shëndetshme me shumë zarzavate. Por që fëmia normal duhet patjetër të ekspozohet me ushqime të reja që në vogli. Dhe gjithë librat e thonë se asnjë fëmijë në botë s'ka shumë dëshirë që të hajë këto lloj ushqimesh, por ekspozohet nga 8 deri në 10 herë. Do me thënë, ekspozon, refuzon, prindje vën qoshet pjatës, 2-3 luk bizele, 1 luk bizele, 2 karota, që ai të mësohet me zarzavatet, dhe pastaj duke u rrita i konsumon si ushqim normal të tij. Pra, fruta edhe perime që kur ata janë fare të vegjël, duhen që të jenë të gatuara, të ziera. Ato do jenë ziera natyrisht. E mira është lëngjët e fruta e mos ekspozohet fëmia shumë i vogël. Do me thënë, kjo rekomandimet e kësaj akademisë amerikane janë mbi 6 muaj, qoftë të frestat. Fëmia i pëlqen shumë, sidomos dhe natën, thonë ato para gjumit, në asnjë mënyrë lëngje fruta, sepse kanë sheqerin, dhe ai bën që... Ose qumësht ose ujë? Ujë është mbi gjitha. Ujë është mbi gjitha, sepse shkatron dhëmbët në mëtej. Pastaj, doktoresh, midis mishit edhe peshkut, çfarë duhet të konsumojnë dhe sa porcione fëmijët? Fëmia është organizëm që rritet me shpejtësi shumë të madhe. Do me thënë, në vitin e parë, fëmia nga 50 cm që lind bëhet 75 cm në fund vitit parë, 70-75, dhe bën një rritje 25 cm në një vit, rritje që se ka kurrë më gjatë gjithë jetës, se pastaj ritmi ulet në 5-6 cm dhe 11 deri në 14 në pubertet. Do me thënë, fëmia ka nevojë për çdo lloj ushqimi dhe proteinat janë shumë të rëndësishme për rritjen dhe si material konstruktiv, do me thënë, si të mund të krahasojnë tullat për një ndërtesësh, janë proteinat. Mishi do konsumohet vetëm në sasi të vogla, 2 herë në ditë në këto supa të fëmia i vogël, mund të jetë sasit e këtyre janë 30-50 ml gram maksimumi. Ose edhe peshku është shumë i mirë. Po si t'ja bëjmë, doktoresh, fëmijët sot janë të ekspozuar, sepse kur shkojnë me prindrit supermarkete për të bërë pazari, po them unë, gjejnë shumë nga ato ushqimet që i pëlqejnë, ushqimet të thata, çokolata, patatina. Kjo është vështirësia më e madhe e kësaj kohe që ne hasim edhe shohim në fëmijët, sepse shikojmë edhe në Shqipëri aq shumë fëmijë obez dhe obez jo në shëmti, po obez në rrezik, sepse obeziteti pastaj bëhet smundje vetvete dhe dëmton zemrën, dëmton mëlçin, shumë organe. Madje i marrin edhe si shpërblim, i thonë që nëse ti sillesh mirë dhe e konsumon të gjithë pjatën e gjellës, atëherë unë do të blej edhe diçka që ti të pëlqen. Absolutisht. Po ti je jashtë dhe shikosh fëmijët si rriten, ato duhet lutem për një little cookie, një cookie të vogël, një çokoladë e vogël ose një karamele. Se kjo nuk është problem vetëm për realitetin tonë, është në gjithë botën, absolutisht, ato ecin dhe shëtiten. Do me thënë dhe konsumohen. Po kryesorja për fëmijët është që prindrit kenë parasysh që fëmija do haj qumshin, kosin, vezën, djathtin që janë të domosdoshme. Për shembull deri në 8 vjeç rekomandohet patjetër 2 gota qumësh në ditë. Dhe mbi 8, 9 dhe në pubertet fëmia duhet konsumojë deri në 3 gota qumësh në ditë sepse plotëson nevoja ditore që ka fëmia për kalcium. Sa vakte? Se është organizëm në rritje. Sa vakte duhet të përfshijmë fëmijët? Idealja për fëmijët është... Ka një vjeç deri ndoshta 9 apo 10 vjeç. Po viti parë 4 vakte dhe deri në vitin e dytë, domethënë me kështu vakte të vogla ndërmjet me fruta ose gjërat vogla, biskota, e mira është më mirë të ja përgatisni nëna në shtëpi se sa një copë kek të vogël, se sa ti blej të gatshme, natyrisht kur s'ke dhe sigurinë e tregut, por të përcilësinë.
Pra për ta përmbledhur, pas muajit të 6 duhet fillojmë që të mësohen 6 muaj Patjetër deri në 1 fillojmë vjet me muhalebit. qumshtin, jo me qumshtin e lopës, po qumësht të përpunuar. E mira është qumësh i Pas përpunuar. 1 Deri në 1 vjet, vjet. fruta, Në 1 vjet, perime, trashen, peshk, mish, ushqimet, 4 natyrisht. vakte dhe nga pak. Trashen ushqime fillon pureja, fillojnë supra të trasha. Kujdes duhet kemi me lëngun e frutave, i cili nuk këshillohet të konsumohet, sidomos natën që ata e pëlqejnë dhe e duan, e zëvendësojmë me ujin. Duhet prindi që të qej vogël ta bëj fëmijën që të pëlqej ujin, për çdo gjë ujin me vete. Më mirë se sa një lëng fruta, sidomos kur është i gatshëm, që për mua ka shumë, domethënë, nuk s'do e kisha dhënë kurrë. Ndalemi pak tek fëmijët të cilët janë obez, doktoresh, edhe vjen obeziteti jo vetëm për shkak të keq ushqyerjes, por kanë përshtypjen edhe janë faktorët genetik, është fakti që atyre i mungon aktiviteti fizik. Nëse fëmia ushqehet, tash është një periudhë shumë e mirë për ushqime se ka gjithfarë, dhe prindrit që s'kan pas në fëminin ose në rinin e vetë, mundohen që mos i lënë gjëmangut fëmijës dhe ta ushqenë sa më shumë, dhe vinë fëmijët dhe ka prindër që bëjnë merak kur fëmija merr peshë, por ka shumë të tjerë që e konsiderojnë si bukuria të peshën edhe vjamin, që është gjë shumë e frikshme. E pëlqejnë topçe, ata tulet. Por shumë e rrezikshme dhe shumë e vështirë për të ardhur në terezi pastaj, për fëmijën, shumë e vështirë. Duhet i fusim në dietë? Dietë, fëmija nuk ka, unë thash që fëmija është trup në rritje, asnjëherë nuk ka dietë. Dieta s'do rekomandoj as për të rriturit, se janë shumë të rrezikshme. Kryesorja e shërimit është që ato të bëjnë një dietë të shëndetshme, do me thënë ta në gjithë ushqimet, por shumë zarzavate në dietën e tyre, dhe fruta, shumë pak pilaf, makarona, do me thënë që ato mund të zëvendësojnë bukën në vaktet që janë, por gjithmonë me sasitë e ekuilibruar. Yndyra dhe ëmbëlsirat janë, nëse do kishit një piramidë të ushqimit, ato janë në majë të piramidës, janë shumë pak, ndërsa bazamenti janë drithrat që kanë shumë fibra dhe bëjnë që ai sheqer që ato kanë të përpunohet ose të thithet më ngadalë nga organizmi. Cilat ushqime duhet t'i minimizojmë, meqense nuk kemi një regjim strikt apo një fëmija dietë është obez, strikte? A duhet t'i alergojmë në mënyrë të pashmangshme bukën? Jo, absolutisht jo. Ajo është pak sa gabim. E para që unë them që duhet eliminojnë në një fëmijë obez, pa i ardhur keq prindit, janë çokolata, karamele, patatina, Coca-Cola, Fanta, pije me sheqer, absolutisht. Ato janë komplet të panevojshme. Pije me sheqer dhe të gazuara. Dhe të gazuara. Pastaj pjesa tjetër është që fëmija do hajë gjithë vakte, do hajë mëngjesin, do hajë një frut, sidomos obezi është mësu me hëngër shumë dhe ka uri është shumë e vështirë, do që t'ja reduktosh masën e ushqimit që ai merr gjatë një vakti. Që sekreton dhe stomaku edhe insulinemia që rritet në atë kohë që i kërkon vazhdimisht të hajë ushqim. Kështu që ai do hajë mëngjesin, do hajë një frut vogël, do hajë drekën, një frut përsëri dhe darkën dhe një frut para gjumit ose një gotë qumësh, por që gjithmonë do jenë më shumë zarzavate në dietën e tyre. Dhe frutat më mirë është që t'jenë të freskta dhe mundësisht dhe të paqëruara mollët që të bëjë që ato sheqer që ka fruti të thithet dhe zbërthehet me shumë ngadalësi në organizëm. Në krahasim me komposto ose në krahasim me lëng fruta që vjen në fundit. Punë psikologjike që duhet bëjnë prindrit, sidomos kur fëmijët rriten dhe me gjyshrit që i llastojnë dhe që kështu si fshehta si mund t'i japin diçka, duhet të jetë shumë e madhe. Fakti që ata janë në punë, doktoresha, edhe fëmijët mund të jenë në kopshte në shkolla? Ajo janë disa vështirësi. Nëse fëmia rritet me gjysh është shumë e vështirë që të vish në terezi, po gjyshri duhet bëhet koshient që fëmia e tyre është fut në një smundje. Tash është smundje obeziteti, është smundje komplet. Që duhet ta luftojnë. Patjetër, dhe duhet ta ndihmojë gjithë familja atë fëmijë që ai të mund të korrigjohet. Sepse ne shohim fëmijë të vegjël që mëlçia është gjithë djam, ka shumë ngarkesë, sigur ka pi alkool gjithë jetën ai fëmijë, ose zemra, sa ai djam që shihet jashtë natyrisht që mbështjell dhe vështirëson punën në gjithë organeve. Dhe gjyshrit duhet jenë shumë të ndërgjegjshëm dhe ta ndihmojnë fëmijën. Gjyshri dhe prindrit nuk është gjë që bëhet vetëm nga fëmia, ti thosh mos hati dhe të tjerët hajnë. Fëmia duhet hajnë tavolinë me familjen dhe korrigjimi duhet vi nga ndihma e madhe që e familja. Gjithë duhet hajnë në një lloj diete. Doktoresh, zanafilla është që ne t'ja sqarojmë atij dhe t'i themi që kjo nuk është shumë e bukur për ty, si nga ana estetike, po edhe për problemet që mund të sjellin në shëndet në të ardhmen. Ai ta kuptoj që po i reduktohen qëllimisht, po për të mirë ushqimet. Ajo është. A duhet t'ja themi? Unë them që më mirë është mos ta çosh një herë fëmijën atje, sepse pastaj është shumë e vështirë. Sidomos mosha 5 deri në 7 vjeç, nuk e kontrollon veten. Kur ndodh ajo mosha deri në adoleshencë, nuk e kontrollon veten. Do hajmë në çeftas, nuk e kupton dot as bukurinë, po t'ia thush. T'ia thush adoleshentit, t'ia thu dakord, dhe ne mundohemi me shumë marifet, por puna është që i bëhet një
i bëhet një frikë e dytë ati, humbë sigurin pastaj për t'u hapë në shoqëri. Se ti thush dhe s'pëlqen gocat kur janë çuna ose çunave, është shumë e vështirë pastaj. Do me përson një dëmtim nga ana tjetër. Kështu që e mira është që t'ja shpjegosh gjithë ato zakonisht vinë bëjnë një bilanc me analiza dhe shtrohen dhe në spital si janë fëmijë. Unë tash këto ditë kisha një gocë që duhet ishte 36 kg sipas gjatësisë, se ne kemi kurba që i masim, dhe ajo ishte 78 kg. Ka 2 fishin e peshës. Po, ka shumë fëmijë, nuk është vetëm ajo. Dhe shumë e vështirë ta futesh në dorat fëmijë. Do shumë punë nga gjithë familja, do shumë sqarim, fëmia duhet të jetë vetë i ndërgjegjshëm. Sepse thuj sa dushti ajo që është mësuar me hëngër, edhe në çik gjyshja me qoshe që i vjen shumë keq te ai që shpjatër nga dora. Derisa e kërkon në vazhdimsi. Pra, fillimisht doktoresha, do bëjmë punën psikologjike, do shkojmë tek një specialist që të bëjmë analizat. Dhe pas këtyre analizave specialisti na këshillon një dietë e para ne përjashtëm smundjet, se një 10% mund të jenë dhe smundje. Heqim smundje dhe nëse është obezitet thjesht nga mbiushqyerja, që është më i lehtë për t'u trajtuar vetëm do vullnet, e para që ne rekomandojmë është një dietë me shumë pak minus nga dieta që i duhet normalisht për rritjen dhe mbi të gjitha është aktiviteti fizik. Fëmia duhet të ndryshojë stilin e jetës, të lëvizë më shumë, mos rrin kompjuter më shumë, kurse pafund të aplikojmë, ndoshta edhe të ecurin, lapit. Jo më pak se 1 orë në ditë, çdo ditë. Dhe ne i themi bashkë me prindrit duhet të ecin, se vetëm është një punë shumë e vështirë që të sjellësh në vete një obez. Dhe do punë 1 vit, 2 vjet bashkë me familje, kur vinë në këto grada. Ndërsa zgjuarësia më e madhe është që mos ta lësh fëmijën që të vinë në atë gjendje. Dhe të sqarojë popullata çfarë ushqimi duhet marrë, që sa më shumë zarzavate, sa më shumë fruta. Në asnjë mënyrë dietat që ne dëgjojmë për ditë, as për të rritur nuk janë që mos ha gjithë ditën, ose ha vetëm proteina, ose ha ku diun çfarë dieta të forta që bëjnë. As për të rritur, ato për fëmijët jo. Edhe fëmia me diabet nuk ka dietë, ka dietë normale. Pra këto dieta të cilat funksionojnë me një lloj ushqimi për 2 javë rresht janë të gabuara, nuk duhen aplikuar të gabuara për fëmijët, absolutisht. Edhe për të rritur për mua. Mënyra e gatimit, doktoresh? Vetëm është që të jetë ushqimi, të jetë i gatuar. Pa gjallë, pa vaj vegetal, të jetë me vaj ulliri? Ka, do me thonë sasitë e veta, se yndyra dhe janë gjithë ushqime që duhet jenë në dietë në njeriu. Qoftë proteinat, qoftë yndyrat, qoftë karbohidratet. Janë sasi, do me thënë, në qoftë se ato koordinohen dhe mbahen në sasin e ekuilibër, ato janë të domosdoshme për trupin. Ushqimi do jetë thjesht i pjekur ose i zier, zarzavatet, jo me të skuqura siç kemi ne për fat keq atë mënyrë negative. Do ketë, do me thënë, po të imagjinoj një pjatë, një fëmijë, do ketë gjysmën e pjatës vetëm me zarzavate që të jenë të gatuar në këtë mënyrë. Një çerek pjate mund të jetë sasia e mishit ose e peshkut, që amerikanët për prakticitet që njihen e bëjnë sasia macia e dorës së fëmijës, do jetë racioni mishit dhe peshkut, dhe pisa tjetër është buka, ose që zëvendësohet gjithmonë me pilaf ose makarona, domethënë kur ke kështu ushqime që kanë shumë sheqer, nuk do hash bukën natyrisht. Kam dëgjuar që metoda të ndryshme dobësimi ka për të rriturit, për shembull të pish një gotë me ujë të vakët në mëngjes. Këshillohet kjo edhe për fëmijët? Ti marrim kështu me radhë? Asnjë mënyrë, jo. Jo. Të konsumosh uthull molle, për shembull, një lug në ditë, as për të rritur as për fëmijë, them unë. Më mirë ndajnë të ushqimin, në shumë e rëndësishme dhe studiuar që nëse ha shpesh edhe nga pak, po ngre një kokërmollë, organizmi aktivizohet që ta tresi, ta përpunoj atë mollë dhe harxhon më shumë kalori vetë nga e vetja, se sa ka molla vetë që do fitoj. Po produktet cilat kanë aciditet lartë të tipit limoni, domatja, agrumet, nga ana tjetër? Limoni, portokalla ose lëngje, kështu gjithë bota pinë në mëngjes, sepse ato thuhet që ndihmojnë lipolizën. Ose stomakun e një fëmije që është... Jo, mund ta pinë shumë mirë, po do pi dhe qumshim mbrapa dhe një Facebook të vogël që do haj. Gjithmonë thash do haj gjithë vaktet, ajo është mënyra më e mirë për trampesh. Dhe ajo ndihmon lipolizën ose tretjen e yndyrnave, sepse ai dhjam që depozitohet është thjesht dhjam dhe ka shumë kalori, duhet 1 kg dhjam janë 7000 kalori që ti tresësh. Ju që bëni palestra shikoni sa me zor ikin ato kalorit nga vrapi. Efektet janë, është e tmerrshme. Do shumë punë. Kur i merr edhe të shijojnë shumë, pastaj për të hequr është shumë e vështirë. Këto palestrat nuk është se mund për fëmijët, po si janë. Po si janë vrap, not, janë shumë mirë, basketbol. Gjitha rekomandoj. Pa abuzuar, në përputhje me nuk e bëjnë dot ato në fillim. Po mbriten në këto obezitet, ato i merret fryma. Nuk e bën dot ngarkesën maksimale se dhe zemra nuk e lejon.
Pra, kryqin e kemi vendosur tek dietat të cilat kanë një emër të përcaktuar, tek dietat të cilat kanë një lloj ushqimi për një periudhë të caktuar kohe. Unë them mirë, nuk e di pse e keni që dietë, po thuhet ushqimi i shëndetshëm, s'është dietë, ushqimi është i domosdoshëm që fëmia të rritet i shëndetshëm. Sa i po ushqy mirë në fëmijë e merr trupin për gjithë jetën. Çfarë duhet i japin me vete mamat apo gjyshet fëmijëve kur shkojnë në kopësht ose shkollë? Harrova dhe një kjo gotë është në mëngjes shpejt e shpejt, shumë do e keqe. Jo një gotë çumësh, nuk e di nëse han një biskot. Në varësi të nëse mëngjesin e han shtëpis, ke nevojë vetëm një frut me vete dhe pikmaroj. Nëse piqumshin do marrin një çik bukë me vete se do të ketë. Por rreziku tjetër për fëmijët në këto ditë që ne hasim në spital janë dhe këto shkollat private që praktikisht ushqimet që kanë ja vetëm pizza, sanduiçe, byrek, pastiçe, gjitha gjërat e fëmijëve. Këto janë dëshirat e fëmijëve, edhe ata e kanë më të lehtë që ta kapërdin një vakt të tillë. Ato e kanë shumë kollaj dhe fëmijët natyrisht e pëlqejnë sepse ashtu janë mësuar mas edhe në shtëpi. Kaloni lumtur dhe vje pastaj në spital që. Si po fillojmë çfarë duhet t'i jepnin prindrit? Duhet t'i jepnin një frut me vete apo të heqin dorë nga këto tostet, buka e thekur me sallam, me prosciutto? Ato do t'i haj fëmia. Duhet t'i haj, po në sasi të vogël. Po, nëse bëhen në shtëpi, jemi dakord. Është shumë më mirë në shtëpi, janë më të sigurta për nga pastërtia dhe të gjitha. Nëse sa në mëngjes do marrin një çik me vete. Jo një tost ku diun sa të madh, se në herë japin shumë të madh. Shohim racionet që japin. Një tost vegetarian, doktoresha, vetëm me perime. Po, mas edhe me djathtin ka nevojë, edhe sallami, fëmia i ka nevojë për gjitha. Por t'i haj me sasi të vogël. Pastaj dreka do ketë zarzavate shumë edhe. Pa shumë fruta. Po, a ekziston edhe rreziku, sepse un kam shumë pyetje përderisa fëmijët janë mosha më delikate edhe nëse merret kultura e ushqyerit, atëherë e vazhdon. Le të themi, ëmbëlsirat do t'i reduktonim një herë në javë? Shumë e vështirë për ëmbëlsirat, unë për vetë e kam qef dhe vetë. Ëmbëlsira e mira është që me shërbete dhe këto nuk... I kupton fëmijët, doktoresha, shumë. I kupton shumë mirë, ja kuptoj me gjithë me vështirësim, por ëmbëlsira fëmija do t'i haj. Çdo gjë do t'a haj, vetëm me sasi të vogël. Do me thënë, dhe mira është për shumë kur ka një drek më të varfër në karbohidrate, si me thënë spinaq ose gjell me shumë zarzavata, e mund të haj shumë mirë një copë ëmbëlsirë mbas drekës. Në mënyrë që dhe ai sheqer që ka ëmbëlsira, duke u fut në përzierje me spinaqin, me pras, çfarë janë lakrat të stinës, ato të mund të thithet më ngadalë, ky është sekreti. Sepse ndërmjet vakteve thithet shpejt ëmbëlsira edhe bën një kulm që jep rritje të sheqerit dhe stimulon pankreasin për insulinën dhe ai që haporeksin më shumë fëmijës futet në një rreth vicioz. A ekziston së fundmi rreziku që nëse ne ja kufizojmë porcionet atyre në një periudhë X, po them 3 mujore, 6 mujore, 1 vjeçare, ata pastaj të rikthehen me më shumë intensitet të ngrënit, pra edhe pse kanë humbur disa kilogram, të rifitojnë shumë shpejt? Dieta 1 vjeçare nuk bëjnë dot kurrë, ose kufizime. Ju e shikoni vetë nëse provojnë gocat reja, po edhe dieta 2 javore, kur fillon më mbrapa, ha dhe merr peshë shumë më tepër. Eksakt. Puna është që fëmia do mësohet me ato dietë dhe natyrisht kur bindet dhe ajo s'është dietë më pastaj është mënyrë ushqyerje, nuk quhet dietë. Dhe ai mësohet me ato. Nuk ka rrezik. Nuk kalon më rrezik, ka më rrezik. Vetëm duhet kujdes sepse një fëmijë obez ka dhe gjenetikën që e predispozon, janë shumë faktorë. Dhe ai duhet dhe familja duhet ta ndihmojë shumë. Në botë bëhen sesionet veçanta që sqarojnë prindrit një herë, që ato se ai nuk do haj vetë spinaq dhe familja ta haj byrek ose në gjë tjetër. Shumë e vështirë. Ja, nuk e pranon. Duhet gjithë bashkë, po sheqar do ai edhe unë edhe ti madh thjesht do kërkosh diçka tjetër. Kështu që ato duhet gjithë bashkë të ndihmojnë atë fëmijë që është i smurt, ta shpëtojnë ato të paktën pavarësisht sepse kur vinë zakonisht, vinë bebi, baba, nona, ato 3 janë të shnosh. Ato bin fëmijën, po duhet që të 3 të futen në atë dietë. Mirë, kemi dhënë këshilla edhe mesazhe shumë të rëndësishme në këtë bisedë në studio, doktoresha. Faleminderit shumë edhe punë të mbarë në vazhdim. Faleminderit dhe ju. Miq dashur, ne shkojmë tani në publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak.